Siguria në plazhe kalon përmes masave konkrete dhe një nga këto është vrojtuesi I plazhit. Kështu është shprehur ministri I Turizmit dhe I Mjedisit Blendi Klosi gjatë ceremonisë së shpërndarjes së certifikatave për të gjithë vrojtuesit e plazhit që kaluan kursin e zhvilluar nga Federata Shqiptare Vrojtuesit e Plazhit dhe Shpëtimit në Ujë. Sipas ministrit, janë lëshuar rreth 1000 certifikata nga federata dhe shkollat profesionale. Sot janë të regjistruar rreth 1000 certifikata të lëshuara nga shkollat ndryshme profesionale për ruajtjen e plazhit dhe të strukturuar dhe të punësuar të gjithë ata që kanë një certifikat legale për të ruajtur plazhin. Pra, është një përpjekje dyvjeçare, por që shënon një arritje dhe një pikë kthese në gjithë menaxhimin e sistemit plazhit në vendin tonë. Ndërkohë, Adrianet ka monitoruar në vijimësi situatën në terren përgjatë vijës bregdetare gjatë këtij sezoni veror. Në dallim nga deklaratat zyrtare, kullat e vrojtimit shfaqen të boshatisura. Mungesa e vrojtuesve të plazhit ka shoqëruar këtë sezon turistik të paktën gjatë vijës bregdetare të Durrësit. Ndërkaq, të vetmit të interesuar për licencimin e tyre kanë qenë subjekte tregtare. Numri I atyre që kanë ndjekur këtë kurse të organizuara nga Federata e Vrojtuesve dhe Shpëtimit në Ujë në Durrës është 40. Ndërsa aktualisht, si pasojë mungesës së regjistrimeve, trajnimet janë pezulluar. Për momentin I kemi pezulluar se nuk ka regjistrime. Sezoni turistik këtë vit ka qenë I pazakontë dhe kjo ka ndikuar edhe në rënien e interesit për të ndjekur kurset për vrojtues, çka ka sjell edhe mungesën e tyre përgjatë vijës bregdetare.